Cilëneve e Ministri e Shëndetësisë bazuar në dhënët e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike kanë njoftuar se në 24 orët e fundit, 32 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Gjatë saj periude, nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes, ndërka që janë shëruar 36 qytetarë. Aktualisht, numri i rasteve aktive në vendin tonë është 593 persona.